Meritoni, duke pasuar një debat të ashpër me ilnisën, shpreh frustrimin e tij duke e pyetur pse ajo bën sikur e fort, duke theksuar se ata ishin të lidhur bashkë vetëm për lojë dhe jo sepse e donin njëri tjetrin. Kjo shfaq tensionin dhe dyshimet në marrëdhënien e tyre, ndonëse duket se ata kanë humbur lidhjen e vërtet që dikur kishin, çifti duket se është përçar, duke shfaqur një ndjenjë urrejtje dhe distancë midis tyre. Kjo mund të shkaktoj një atmosferë tensioni dhe konflikti brenda shtëpisë së Big Brother VIP Albania, duke nxitur shikuesit të presin me padurim për zhvillimet e reja dhe për të parë se si do ndikoj kjo në marrëdhënien e tyre në vazhdim. Pyetja për të ardhmen e tyre është e hapur dhe komplekse. A do të arrin ata të rimarin marrëdhënien e tyre, duke zbuluar dhe adresuar çështjet që kanë shkaktuar tensionin, apo do të vazhdojë ndarja e tyre dhe tensioni në shtëpi? Shikuesit presin me shpërthim për të zbuluar kthesat e reja dhe ngjarjet e ardhshme midis Meritonit dhe Ilnisë në këtë aventurë televizive.